Ju njohim me edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Sparte vrasi një 14-vjeçare e një 74-vjeçare që të rënditin në fundjavë Maqedoninë e Veriut. Ministri brendshëm thas autorët janë të njëjtë, por që ngjarjet nuk kanë lidhje me njëra tjetrën. Oliver Spasovski deklaroi përpara gazetarëve se vrasja e të miturës Vanja Gjorgjevska është kryer me qëllim e përfitimi financiar ndaj familjarëve, ndërsa sipas tij ekzekutimi 74-vjeçarit ka lidhje me konflikte të mërshme. Sipas Spasovskit, gjatë rëmbimit të vajzës së mitur është përdorur makina e të moshuarit të vrarë në Veles. Ministri brendshëm i Maqedonisë së Veriut deklaroi se ekzekutuesi kryesor ka arritur të largohet nga vendi dhe se policia është në ndjekje të tij. Opozitarja Besa në Maqedoninë e Veriut vlerëson se vrasjet e fundit në vend tregojnë se qytetarët janë totalisht të pasigurt nga shteti. Në emër të kësaj force politike, zëdhënësi e partisë Lulzim Ahmeti kërkoi dorëheqjen e ministrit Oliver Spasovski dhe zëvendës ministrit Nazim Bushi. Pas gjithë kësaj, nëse ministri Oliver Spasovski, zëvendës ministri Nazim Bushi, kanë vetëm pak ndërgjegje dhe pak moral, atëherë duhet urgjentisht të japin dorëheqje. Në të kundërtën, jemi të sigurt se krimi do të rritet. Pasiguria e qytetarëve do të jetë edhe më e madhe, ndërsa vendi rrezikon të kalojë në anarki, ku çdo qytetar vetë do të kujdeset për sigurinë e tij dhe të fëmijëve të tij. Faleminderit. Thuhet në njoftimin e lëvizjes Besa. Ministria e Drejtësisë së Kosovës kërkon dënimin maksimal për vrasjen e Lirit Dona Ademajt, një ngjarje që dyshohet se ka një inskenim grabitje për ekzekutimin e saj. Albulena Agjiu deklaroi se ka kërkuar dënim maksimal të akuzuarve në këtë rast. Dhe rasti fundit, siç thash edhe më herët, duhet marrë dënimin maksimal nga institucionet tona të drejtësisë. Askush në Republikën e Kosovës nuk ka të drejtë ta cenoj dignitetin e askujt, prandaj do të angazhohem edhe personalisht, edhe si qeveria e Republikës së Kosovës, derisa ta mbrim një shtet ku respektohet digniteti i secilit dhe ku gjithë qytetarët trajtohen në mënyrë të barabartë. Ndërsa Ministri i Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë, Arbëria Nagavsi, tha se kjo ngjarje tregon se sa shumë është e rëndësishme aktivizimi, përgjegjësia dhe angazhimi të gjithëve ne. Të kemi aktivitete vetëdijësuese informuese, jo vetëm për vajzat e gratë tona, por edhe për mësimdhënësit, për punëtorët në institucionet edukativo-arsimore, duke ngritur vetëdijen për sfidat akute me të cilat përballet një nga kategoritë më të ndjeshme të popullatës sonë, vajzat dhe gratë, që për çdo ditë vazhdojnë të përballen me sfida jo të vogla. Në konferencën Preferenca Gjinore dhe Aborti Selektiv, diskriminimi gjinor dhe praktikat të dëmshme ndaj vajzave, ku ishte i pranishëm si Ministri i Shëndetësisë, Arben Vitia tha se solidarizimi me gratë është betejë për solidaritet njerëzor. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Zgjidhen anëtarët e rinj të Këshillit të Emërimeve në Drejtësi. Në krye të një prej institucioneve më të rëndësishme për vitin 2024, është caktuar sokol ngresi nga gjykata e lartë me zëvendësues Dariel Sina. Nga gjykata kushtetuese në Këshillu caktuan Elsa Toska dhe Sonila Bejtja me zëvendësues Mariana Semini. Nga prokuroria e përgjithshme Alma Muça me zëvendësues Arçile Koça. Nga gjykata e apelit u zgjodhën Irena Brahimi dhe Altina Nasufi me zëvendësuese Iliriana Oldashi. Nga prokuroria e apelit në Këshillin e Emërimeve në Drejtësi u zgjodh Lazer Çardaku dhe Genti Xholi me zëvendësuese Irma Balli, ndërsa nga gjykata administrative u zgjodh Ramiz Lala me zëvendësues Besart Kaçkini. Këshilli i Emërimeve në Drejtësi është një organ kolegjial i përbërë nga 9 anëtarë me një mandat 1-vjeçar dhe është përgjegjës për vlerësimin e kritereve profesionale dhe morale të kandidatëve për inspektor të lartë të drejtësisë dhe kandidatëve për anëtar të gjykatës kushtetuese në Republikën e Shqipërisë. Opozita në Shqipëri kritikon nismën e mazhorancës për ndryshimin e ligjit për komisionet hetimore. Kryetari i grupit parlamentar të demokratëve, Gazmend Bardhi, deklaroi se projekti i hartuar nga shumica në pushtet është një ligj komunist që kufizon të drejtën e opozitës për të ngritur komisione hetimore. Tipik një ligj komunist që i mohon opozitës të drejtën për të ngritur komisione hetimore. Vetëm Ermonela Felaj mund ta propozonte një ligj të tillë që në themel të tij nuk ka kushtetutën, por ka mlefin dhe inatin personal të njëriu që ka humbur arsye. Sipas Bardhit, pjesë e projektit duhet të ishte një ligj që ndalon punësimin e 4 familjarëve në prokurorinë e Tiranës. Dhe përpara se të propozoj për të kufizuar të drejtat e opozitës, do duhet propozoj për të kufizuar konfliktin e interesit në prokurorinë e Tiranës. Pra bën një propozim në ligjin për statusin e prokurorëve dhe gjyqtarëve që nuk lejojnë që 4 familjarë pushtojnë për gjobënje prokurorinë e Tiranës. Këtë do duhet propozonte Ermonela Felaj. U shpreh kryetari i grupit parlamentar të demokratëve Gazmend Bardhi.
në lidhje me kaosin e shkaktuar në kuvend, a i deklaroi se kjo sall ka humbur legitimitetin. Shqipëria feston 111 vjetorin e themelimit të forcave të armatosura. Presidenti i Republikës Bajram Begaj vlerëson se ushtria shqiptare sot është krenaria kombëtare që mban lart flamurin dhe emrin e Shqipërisë. Begaj vlerësoi angazhimin e tyre në një sër misionesh dhe operacionesh për paqen dhe sigurinë në vend, rajon dhe në botë, si dhe përmbushjen e detyrave me dinjitet, përkushtim dhe profesionalizëm. Ndërsa kryeministri i Shqipërisë Edi Rama vlerësoi se efektivat e forcave të armatosura janë mishërimi i përkushtimit ndaj sigurisë dhe lirisë së kombit shqiptar. Për ministrin e mbrojtjes Niko Peleshi, për forcat armatosura, jemi krenar për kontributin e jashtëzakonshëm si aliat dhe partner në NATO, ku do të vazhdojmë të jemi një forcë e fortë në skenën ndërkombëtare. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.